Punësimi është fjala kryesore e qeverisë dhe papunësia është me ulta historike në vendin tonë. Deklarata erdhi nga qyteti i Shkodrës nga ministri i financave Arben Ahmetaj gjatë zhvillimit të panajirit të punës për rajonin e Veriut. Sot punësimi është një, le të themi, fjala kryesore e punës së përditshme të qeverisë. Dhe sot papunësia është më e ulta historike, megjithse akoma ka shumë shqiptar, shumë qytetar, shumë të rinj, shumë të reja, të pa punë e që kërkojnë punë. Në të njëjtën kohë, raporti sjell një shifër inkurajuese që na bën të punojmë më shumë dhe të përsërisim ditë si kjo e sotmja, çdo javë e ndoshta edhe çdo ditë patjetër. Papunësia tek të rinjt në Shqipëri ka zbritur nga 29% në 26%. Raporti thot që është me ulta në rajon. Për një sekond, pa tjetër që në akzon. Po pastaj për një agent të tërë pune, në vë në përgjegjësi për të bërë të pamundurën që të afrojmë punësin për të rinjt dhe të rejat e qarqeve të Veriut e gjithë Shqipërisë nëse doni. Ndërsa ministri jashtëm Ditlind Bushati tha se Shqipëria është në punë dhe jo në rrëmuj, ndërkohë që pjesëmarrja tregon se njerëzit duan punë dhe zhvillim dhe jo rrëmuj dhe destabilitet. Mesazhi i parë që duam t'i japim është se Shqipëria është dhe duhet të jetë në punë dhe puna duhet konsideruar e vetmja formë dhe vetmja mënyrë jetesës ndershme në Shqipëri. Mesazhi i dytë që duam t'i japim gjithashtu është se përmes një lidhje më të mirë, më të qartë, më organike mes punës, edukimit dhe shkollave trajnimit profesional, ne kemi mundësi jo vetëm për të reduktuar në maksimumin e mundshëm nivelin e papunësisë, nivelin e varfërisë në vend, por edhe për t'i ofruar një perspektivë të qartë zhvillimore rajoneve të Shqipërisë e më posaçërisht në këtë rast rajonit të Shkodrës. Dhe mesazhi i tretë nuk është thjesht një mesazh politik që Shkodra dhe gjithë Shqipëria dëshiron të jetë në punë dhe jo në rrëmuj. Shkodra dhe gjithë Shqipëria dëshiron që diskutoj për agendën zhvillimore dhe jo për agendën shkatruse. Dhe prandaj është shumë e rëndësishme që gjitha energjitë tona të kanalizohen në këto projekte konkrete që kanë lidhje me të ardhmen në fakt të vendit tonë, kanë lidhje me të ardhmen e fëmijëve tanë. Nga ana tjetër, drejtoria e zyrës së punës së Shkodrës Rozafa Zmiani tha se partnerët tanë kanë ofruar 760 vende të reja pune. Partnerët tanë më të rëndësishëm, subjektet punëdhënës, të cilët sot në këtë panajir na kanë ofruar 760 vende të lira pune. Përkatësisht, 510 vende të lira pune janë vetëm për rajonin e Shkodrës dhe rreth 250 janë për rajonin e Lezhës. Bashkimi i gjithë aktorëve të tregut punës, biznese, punëkërkues, partner social të rajonit dhe institucione publike, gjitha këto krijojnë një dimension të ri promovues dhe fleksibël për tregun e punës, për të realizuar sa më mirë përqasjen kërkes-ofertë. Panajiri i punës i pari që përfshin të gjitha rajonet e Veriut u zhvillua këtë të shtunë në shkollën industriale Arben Broci të qytetit të Shkodrës.